Për këtë fundjavë, vendi ynë do të ndikohet nga kushtet e qëndrueshme atmosferike, për shkak të masave ajrore të thata dhe të ftohta me origjinë veriore. Modi parashikohet i kthjellët në të gjithë territorin si dhe vranësira të pakta kalimtare, kryesisht në relievet malore në lindje, por do të ketë ulje temperaturash. Ndërsa sot, temperaturat minimale më e ulta shënohet në Tropoj dhe Korç, me minus 3 gradë Celsius. Të dielën në këto qytete do të shënojë minus 6 gradë. Tirana do të shënojë ulje me 2 gradë. Era do të frymë drejtim nga kuadrati i veriut me shpejtësi mesatare, 1 deri në 8 metra për sekond. Ndërsa hera e herës, era relativisht intensive dhe me shpejtësi deri në 12 deri në 18 metra për sekond, shoqëruar me valzim në detet të forcës 2 deri në 4 ball. Njofton shërbimin meteorologjik ushtarak.